12 vjeç. Ajo përdori internetin në shtëpi prej disa vitesh. Google e ndihmon atë në gjetjen e informacioneve shtesë që i kërkohen në shkollë, në lëndën e historisë, gjeografisë e të tjerë. Në kohën e lirë, ajo pëlqen të luaj lojra online, të dëgjoj muzikë në YouTube, madje ka edhe një profil të saj në Facebook, ku komunikon me shokët e klasës, me kushurinë dhe disa të njohur. Në Facebook, Ana ka edhe disa foto nga festat e ditëlindjeve, nga pushimet verore. Për Anën, por edhe shoqet e saj, interneti po kthehet në ushqim të përditshëm. Jo rrallëherë ndodh që nëna e saj të shqetësohet pasi ajo qëndron gjatë para kompjuterit. Madje shpesh kërkon edhe smartphone-in e nënës së saj për të patur akses në internet. Interneti ka transformuar jetën moderne duke ofruar komunikim të shpejt dhe duke ofruar qasje të pakushtëzuara në informata dhe shërbime. Interneti ka krijuar gjithashtu edhe mundësi të reja për keqpërdoruesit dhe abuzuesit e fëmijëve. Përdorimi i masave mbrojtëse është i nevojshëm pasi nëse nuk përdoren, i bën fëmijët të ekspozuar ndaj shumë rreziqeve të ndryshëm në internet. Kjo kërkon ndërgjegjësimin e publikut për sjelljen e fëmijëve në internet, me qëllimin që fëmijët të mbahen të sigurt nga rreziqet e internetit, të njohura si dhuna, pornografia, krimi kibernetik, ekspozimi ndaj përmbajtjes problematike dhe të palishme dhe rreziqet e tjera të mundshme. Po dëgjonim gjithnjë më shumë në takimet që kishin me ta, problemet të tila si vjedhja e profilit në Facebook, nga cmime nga të rritur, tali publike online, nuk ishin ma të tali që bëshë në borin në shkollës, po tani kanë galuar në rritë sociale dhe siklit ishte dhe mi madhë, shqetsimi po ashtu, varsi nga interneti, mos përqëndrim gjatë punës përshkak se kalonin shumë orë në kompjuter ose në telefonin celular, dhe ta masim dukurin, si është çështja me qënë se po na pëthuhet ka qëherë nga fëmijet. Kjo është një nga arsyet pse World Vision, përveç fakti që po shkonte drejt sigurisë online, pse World Vision ndërmori një studim të mirëfill në Shqipëri për të parë gjendjen. U pa kuadri ligjor, u pa politikat, u morën ekspertë shumë të mirë për të parë gjendjen në Shqipëri, dhe përveç kësaj u pyetën 900 fëmijë nga gjithë Shqipëria, duke filluar nga Dibra, Shkodra, Lezhë deri në Vlorë. Po të 900 fëmijë të moshës 13 deri në 18 vjeç, shumica e atyre jetojnë në zonat rurale, në fshatra, 67%, dhe ajo që dëgjuam nga goja e tyre, na tronditi, ishte edhe më shumë se sa ndoshta kishim perceptuar. 45% e fëmijëve deklaruan që shikonin pornografi çdo ditë, shpesh pa dëshirën e tyre, për shkak se kur futen në faqe të ndryshme interneti, qoftë edhe për të marrë informacione për shkollën, pamjet e tilla u kërcejnë nga do. Është kërshëria e moshës, klikohen, ne jemi të vetëdijshëm se si funksionon kërshëria njerëzore, ta janë në një moshë delikate, dhe pastaj kjo gjë është kthyer në një gjë të përditshme. Përveç kësaj, 47% e tyre thonë që janë ngacmuar nga të rritur, të panjohur, të paktën një herë në vit. Dhe dërmuese, pjesa dërmuese kanë qenë shtetas të huaj. Nuk kanë munguar edhe shqetësimet që kanë qenë shqiptar. Dhe unë, para 5 ditësh në Mosgaboj, takova një vajzë nga Dibra, e cila po më tregonte që kishte kryer një eksperiment social bashkë me një shoqen e saj, pasi kishte marrë këtë trajnimin që jep World Vision për fëmijët, që si ta kuptosh që po ngacmohesh online, ose si të qëndrosh ti sigurt, si ti marrësh masat që ta përdorësh internetin në formën e duhur. Atëherë ajo më njëherë pas kësaj bëri vetë një eksperiment social bashkë me një shoqen e vet, u fut në internet kafe në zonën e vet, u fut në një nga dhomat e chatit që ka plot në rjet, fut me pseudonimi ajo vajza, me një herë ju afrua një person tjetër që kishte në Mosgaboj pseudonimin Luga, no? E pyti për moshën, pyti e parë ka qenë sa vjeç je, dhe ajo i tha moshën e vërtet, ishte 15 vjeç, vazhduan disa pyetje të tjera të tipit nga je, me se meresh, ku banon, pyetje tipike për të rriturit që shfaqin interes për të mitur, të interes të papërshtatshëm, kuptohet. Vajza gënjeu edhe për vendin ku jetonte, dhe në këtë çast e pyet ajo atë sa vjeç je, dhe i thotë që unë jam 40 vjeç.
dua një foto të tënde, na i këngulte, dua një foto të tënde, në më dërgo tani, dua të njihem me ty. Dhe në këtë qast, vajza, dhe më thonë, u bindë që ishte ashtu si që po ndanim në trajnimet, në orientimet tona, që në rjet, ka të rritur që gjurmojnë dhe ndjekin të miturit dhe përpiqen të hynë në marrëdhëniet pa përshtatshme me ta, se vetëm kështu mund ta ketë emrin, bëhet fjalë për marrëdhëniet përshtatshme. Dhe në këtë qast ajo i thotë që unë jam një punonjëse sociale, të keni turp që me gjithë se unë ju thash moshën time dhe vërtet dhe ju jeni 20 vjeçar, keni kërkoni fotot mija dhe dhënët e mija personale. Dhe në këtë qast personi është larguar. Megjithatë, avancimi i shpejtë i teknologjisë në kupton edhe sfida. Rritja e përdorimit të internetit nga fëmijët dhe të rinjtë si një mjet socializimi, edukimi dhe argëtimi, sjell nevojën për rritje të sigurisë dhe përdorimin e përgjeshëm të teknologjive online. Ndërgjegjësimi dhe edukimi i mbarë shoqërisë shqiptare me një kulturë të re digjitale është thelbësore në arritjen e një niveli të mbarë pranuar shoqëror për përdorim të sigurt të internetit. Të sisoj do të realizohet minimizimi i rrisqeve të shumta që teknologjia e komunikimit dhe informacionit mbartin. Kuadri ligjor në Shqipëri e njësi vepër penale pasi në materialeve pornografike për fëmijët dhe e dënon me ligj, prej 2 vitesh e gjysmë në mos gaboj. Pra në qofë se ti si i rritur të gjendet në kompjuterin e shtëpisë tënde, të downloaduar, të shkarkuara, foto me përmbajtje pornografike, me fëmijët i dënohesh. Dënohesh me burgim. Por nuk është puna te kuadri ligjor se sa te çështja e ndërgjegjësimit. Pra, duhet kuptuar që ky rrezik ekziston. Interneti nuk duhet marrë i mirë qen në mrekullinë e vet. Interneti ka dy anë, ka të anën e bukur, të mrekullueshme që dili dhe shpejt merr informacione, por ka edhe këtë anën tjetër, anën e rrezikut. Në anën tjetër na nuk e dim kush është. Këtë duhet ta kuptojmë të gjithë. Nuk duhet të ndihemi të sigur që e kemi lënë një smartphone në dorë fëmijës tonë dhe jemi të sigur që e kemi në dhomë. Nuk është në dhomë. Ai kush e di me kë po flet në anën tjetër, nuk i dihet me kë po flet. Madje ti mund ta kesh edhe në lagje personin që po shkruan fëmijës tonë. Duhet kemi kujdes. Çfarë mund të bëjmë? Përveç rregullimeve ligjore, rekomandimeve për politikat për vendimarin që ne si World Vision ja kemi çuar rreth 30 institucioneve përkatëse. Ka shumë rëndësi derisa kjo gjë të rregullohet, derisa bota virtuale që po bëhet pjesë e jetës sonë tashmë të rregullohet me ligj, se çdo gjë do kohën e vet. Nuk është se është vetëm në Shqipëri, edhe në vende të tjera, bota virtuale, rregullimi i saj me ligj është duke u bërë përditë sepse edhe teknologjia vazhdon. Edhe çuditrat edhe rreziqet dalin përditë. Edhe rregullimi ligjor është i vazhdueshëm, por derisa kjo të ndodhë në Shqipëri, duhet kemi ne kujdes. Të kemi kujdes si prindër, kemi kujdes si mësues, po të kemi kujdes edhe si përdorues të internetit. Apeli i parë u shkon prindërve. Me që kemi parë në takimet tona me prindër, se përveç fëmijëve, ne po punojmë me prindërit sepse po shohim që janë shumë të rëndësishëm. Tek pyetësori, tek studimet që ne kryem, pam, kur i pyetëm fëmijët tanë që ku do shkonin, në qëfë se do ngacmohen. Në internet, prindrit ishin të parët në listë, prindrit dhe shokët, pra këtu e ndjen fëmija sigurin që do shkon të ta raporton të rastin. Polici dhe mësuesi ishin të fundit në listë, është në qasë për në bërë të gjithve të reflektojmë se duhet ishte ndryshe. Atëherë, me qënë se fëmijit e kanë kaq të ngushtë marrëdhënien me prindrit dhe besimin tek ata. Dhe prindi ndihet dhe të themi i pa Zotit për t'i ofruar mbrojtje në këtë botë të re që po afron, sepse thotë unë se njoh internetin, fëmia është mi zgjuar, janë gjëra të reja. U themi prindërve të bëhen palë me fëmijët e tyre. Do të thonë të përpiqen të mësojnë për internetin, të përpiqen të bisedojnë, të interesohen për të marrë vesh fundja si është jeta e fëmijëve të tyre. Tashmë Facebooku, media sociale është jeta e rinjve tanë. U pëlqen apo s'u pëlqen prindërve? Si në çdo brez si ka gjëra të reja, kjo është e reja. Kjo është e reja e këtij brezi. Prindërit duhet të bëhen palë, të mësojnë. Prindërit duhet të vazhdojnë të mbajnë atë, le të themi në klapa, frenat në dorë. Bëhet fjalë për një fëmijë, është i mitur, shumë gjëra nuk i kupton. Edhe pse teknologjia është një gjë e re dhe pak e çuditshme për prindrit, ai është fëmia i tyre, kanë të drejtën ta kontrollojnë. Pra, kontrolloni faqet ku futet fëmia juaj. Nuk është cënim i privatësisë që të marrësh smartphone-un dhe ta shikosh
ku ke qenë sot. Mbi të gjitha interesoni që të shkarkoni filtra në kompjuterin e shtëpisë dhe tek telefonat celular. Shkoni pranë kompanive celular dhe interesoni për filtra. Çfarë mund të bëni ose pranë kompanive ku keni marrë internetin në shtëpi dhe kërkoni t'ju instalojnë filtra, sepse mund ta bëjnë këtë gjë. Pra interesoni ju që ta vendosni këtë gjë në shpindil tuaj, këtë mbrojtje. Përveç kësaj mund të futen edhe në Google të kërkojnë për filtra të sigurt falas sepse ka. Dhe mund të shkarkojnë, është një gjë që për 10 minuta bëhet. Pra prindërit të bëhen aktiv në këtë gjë, të marrin pjesën e tyre, jo çdo gjë t'ia lënë fëmijës. Të mos u vlen smartphone që në moshë të vogël. Janë fëmijë 10 vjeçar që kanë smartphone. Në qastin që i blejnë telefon smartphone, përveç problemet të tira shëndetësore, dëmtimi syve nga ekrani, rezolucioni, i ke dhe në dorë një telefon me internet. Pa filtra, i mund të shkruaj kujdo, dhe kushdo mund të shkruaj ati. Fëmija është akoma i papjekur, është i mitur. Mund të i përgjigje pa e ditur që ka ju në një marrëdhënie të rrezikshme. Ose thjesht gjërat që shikon, për shembull material pornografike që ati ai shen ndërsa po kërkon në këngë të Adele në YouTube për shembull, ato e bëjnë të çuditshme dhe të ndërtoj perceptimet e shtrembëruara për jetën dhe për botën, sepse është fëmijë i mitur. Pra të gjitha këto thrasin për ndihmën e prindërve. Tani më shumë se kur prindërit duhet të jenë të ndërgjeshëm që kanë shumë rëndësi për edukimin e fëmijëve të tyre dhe për mbrojtjen. Projekti do vijojë. Kemi 3 vite që punojmë, kemi deri tani u kemi ndarë këto njohuri, të cilat unë shkurtimisht u përpoqja t'i përmbledh sot. Ua kemi ndarë qindra fëmijëve, mësuesve dhe prindërve në 10 rrethe të ndryshme të Shqipërisë, po do ne ju a them, jemi në Tiranë, në Durrës, jemi në Elbasan, në Librazh, në Korçë, në Vlorë, jemi në Kurbin, jemi në Lezhë, në Shkodër dhe në Tipër. Pra këto njohuri janë ndarë, synojmë të vazhdojmë patjetër, ne kemi përgatitur një manual trajnimi për mësuesit, për prindrit dhe për fëmijët, dhe aty ata mund të gjejnë me fjalë të thjeshta dhe gjitha këshillat e nevojshme që duhet të ketë sipas kategorive. Është një manual që është i akredituar tashmë, ne presim që presim që Ministria e Arsimit pastaj ta kalojë dhe ne ta përdorim në gjitha shkollat ku punojmë. Shpresojmë të hyjë në ndihmë të gjithë mësuesve në Shqipëri, ndërkaq ne njohurit po ja kalojmë në Mosgaboj 210 mësuesve dhe specialistëve të drejtorive arsimore në këto rrethe, do të ndahet përgjatë këtij viti këto njohuri mbi 500 fëmijëve dhe mbi 700 prindërve. Në këtë kuadër duhet të vazhdohet me ndërgjegjësimin e prindërve për rolin e tyre të pazëvendësueshëm dhe kujdesin prindëror në mjedisin online dhe rritja e vëmendjes së mësuesve. Prindër, qëndroni pranë fëmijës suaj edhe në botën virtuale. Kjo nuk konsiderohet shkelje privatësie, por për kujdesje. E po ashtu, kontaktoni kompanitë e internetit dhe kërkojni atyre filtra kontrollues. Kompanitë në fjalë janë të detyruar t'ju ofrojnë juve produkte për kontrollin prindëror.